Dhe në cilën ko? Po. Në vite 2008 dhe në 2012 u vure që kishte një rritje të konsiderushme të varfris, edhe varfris ekstreme, nuk e them unë, e thot raporti i Bankës Botrore. Dhe Banka Botrore i sugjeroj qeveris shqiptare të asaj kohe që të ndryshonte skemen endimës ekonomike, sepse si pas tyre nga gjitha studimet që kishin bërë, vetëm 23% e njerëzve që kishin nevojë për ndimën ekonomike, po. shënjestroheshin. Si dhe nga ana tjetër, po. po jo se kjo është po. helpsore, dhe nga ana tjetër, dhe ndima ekonomike që ju jepej këtyre njerëzve, u jepe në mënyrë subjektive dhe shpesh politike. Pra që do të thotë, nuk kishte një sistem elektronik që të merte të dhënat e këtyre qytetarve dhe t'i verif verifikonte. Por a i administratori lokal, shpesh ose gjithmon politik, kretari bashkis dhe këshiltarët bashkjak, ja jep një ndimën ekonomike në bas të favore politike, apo klanit, apo tarafit, apo fisit, si që kemi rastin e kuksit, ku i gjithë e gjithë trupa e këshiltarve bashkjak, merë një ndimë ekonomike për cilin votonin po ata vetë. Pra, banka botrore aso kohë në 2012 së bashku me qeverin e asaj kohë, ratifikoj marveshjen me bankën botërore Do dhe me IBRD. Po, po, absolutisht, është një, është një sistem që, që vazhdojnë. Në 2012, në 2012